Okej, Turkish House Minecraft. Po, qysh do këtë doj Turkish House? Qysh do këtë brut Turkish House? Hajde të shofëm, bashkë të më interesu se qa ka me dal bërda. Veç katror, derën këtu, okej. Djema dokën që shtu shpia Turkja qa o puna daj, s'di mu shpio kam dokët. Pse mi thënë Turkish House, bruda? Thuti Japanese House, hajde qysha, më Turkish House? What? Bro, what? What? Like dhe subscribe nëse pju pëlqen shpia dej tash. Okej. Jo, amo, nice për dilka, bro, seriozisht. Okej, tash me calcium pi bën muret. Amo prap s'jam të kuptu daj, pse bash Turkish? A nashti si në për seriale, a ku me di qa? Zy, mu shpi normale daj po m'doket. Nashta s'kom këshyr mjoft filma turk. Nejse, i s'kom këshyr më kallzë drejtën. As një film turk nuk e kom këshyr. As qukurin, mukurin, këto sene daj s'di, s'jam inune. Nuk jam qashtu cool. Uuuu. Një me veç bukuri pas ka dal. Zoni. Bukuri pas ka dal, brut. GG's, bravo.